Sot shfrytëzova të drejtën time të votës për të votuar në zgjedhjet presidenciale dhe parlamentare. Sot është një ditë e rëndësishme për qytetarët e Maqedonisë së Veriut për të votuar për ndryshimin të cilin e kanë pritur shumë gjatë. Sot qytetarët vendosin me vullnetin e lirë të tyre për të zgjedhur të përfaqësuesit e tyre në institucionet më të rëndësishme të këtij shteti. Sot qytetarët e këtij vendi votojnë dhe vendosin për të ardhmen europiane të Maqedonisë së Veriut dhe të tyre. Uroj dhe motivoj qytetarët që të dalin masovikisht të votojnë, sepse vota e tyre është vot për të ardhmen e tyre. Nëse ata rrinë në shtëpi dhe nuk votojnë, ata sigurisht me këtë do të ndihmojnë të gjitha ata forca retrograde të cilat nuk ja duan të mirën qytetarëve dhe vendit. Prandaj unë dhe familja ime e shfrytëzojm të drejtën e votës për të vendosur për të ardhmen tonë, për të vendosur për fëmijët tanë, për të vendosur që Maqedonia e Veriut përfundimisht të jetë antare fuqiplot e Bashkimit Evropian dhe të jetë pjesë e familjes evropiane diku me ne marrim pjesë.